Një zjarri beftë përfshiu pas ditën e të dielës një banesë dhe një njësi tregtare të vogël në zonën e njohur si Mistomame në kryeqytet. Zjarri përfshiu me njëherë gjithçka që kishte banesa trekatshe, por ndërhyrja e shpejtë e zjarrfikësve ndihmoi që askujt të pronarëve aty pranë të mos rrezikohej jeta. E rëndësishme për ne është që neve e eliminuam atë që ishte e keqe, sepse zjarri kishte përmasa dhe ishte në çati, është shumë e vështirë për të punuar në pjesë të çatisë. Nga informacionet paraprake, për shkak se hetimet janë ende në proces, policia saktëson se zjarri ka rënë fillimisht në banesë. Pak ditë më parë, po në Tiranë u shënua një zjarr masiv, si pasojë të cilit shumë familje humbën integritetin e banesave të tyre.